Për ertë parë në mediat tona, vjen një gala show argëtues, i cili inderon figurat më të rëndësishme të muzikës shqipe. Për të gjithë shikuesit, ju sjellim kujtimet dhe emocionet e këngëve që ishin pjesë e jetës. Një show i madh, një realizim fantastik në dy studio madhështore. Qyshta edhe Luani, muzika është ndru, e ka marrë një kohë tjetër tash. Hey, tu, ajo ftyrë që shumë e du.